Si të kem në studio një përfaqësues të komunitetit egjiptian në Shqipëri. Vjen si përfaqësues, ai është pjesë e tij. Është me mua në studio zoti Agron Meraj. Mirëmëngjes zoti Meraj. Si jeni? Jo, jam kryetari i shoqatës. Kryetari i shoqatës. Jam kryetari i shoqatës egjiptiane për gjithë Shqipërinë. Për gjithë Shqipërinë. Për gjithë Shqipërinë. Oh, sa mirë, faleminderit Linda dhe Anxhi, ndjes zotri për heqjen e kurorës, më fal. Jo, nuk ka puna. Desh ta hoqa kurorën padrejtisht. Megjithatë, ju unë vlerësoj shumë faktin që ju keni qenë proaktiv në ngritjen e shqetësimeve për komunitetin që ju profesoni, mbi të gjitha për një problematikë që veçanërisht në një kohë të tillë që po jetojmë duket paradoksale. Flitet shumë për të drejtat e grupeve të marginalizuara. Mua vetë më kanë akuzuar dhe sulmuar pse nuk ftoj më shumë nga komuniteti LGBT, atyre po shkelen drejtat, por ndërkohë komunitetet dhe minorancat të tjera në Shqipëri duket sikur janë harruar. Dhe ndaj të doja të dija nga ju cili është realiteti veçanërisht i egjiptianëve sot në Shqipëri. Ju faleminderit edhe për ftesën. Lutem. Tashi unë jam kryetari i shoqatës egjiptiane për gjithë Shqipërinë. Edhe ne kemi shumë probleme të mëdha nga domethënë për komunitetin egjiptian. Si për shembull, nuk punësohen në për dikasteret e publike, për shembull në administratë. Domethënë janë shumë me shkolla të larta dhe ashtu, po i lënë domethënë në mëshirë të fatit. Pra edhe ata që janë me arsim të lartë, nuk kemi, arrin. Kemi sa të dush me arsim të lartë, kanë marru për financë, kanë marru për geografi, kanë marru për çdo lloj gjaje. Për çdo degë. Për çdo degë, si ashtu. Dhe nuk e kanë vënë veshin. Ta marrim me radhë, a është i lehtë arsimi imi për fëmijët për të rinë te komunitetit egjiptian? Jo, nuk është i lehtë, do të thonë ashtu se përse nuk është i lehtë? Nuk është i lehtë se tash ata nuk vinë në shkollë, tash shkojnë në përshkollë dhe ashtu se s'kan nuk kanë buxheti, nuk kanë infrastrukturat e nevojshme se do të ketë si një person. Dhe pasi ka kaluar gjithë atë kalvar, gjithë atë sakrificë për të arsimuar, gjen murin tjetër. Gjen murin tjetër, domethënë diskriminimin. Diskriminimin që na bëjnë domethënë. Po, një gjë e kam pak të vështirë ta kuptoj. Se këta na thonë, domethënë qeveria na thotë që punësimi në shtet bëhet nëpërmjet programeve. Asnjëherë në botë. Asnjëherë në botë, unë kandidova në portale, Të shihim do të ashtu, do të thënë se unë kandidova në portalin, do të thënë për Adin Durrës. Kjo si është bëhet kjo portal i ri, për mësosi unë kam marrë për gjeografi. Po. Dhe masi unë ja shoh shkova, merdi ajo, okay, shkova atje, edhe më prun mas as 5 ditë, 6 ditë më prun mu skalifikuan. Përgjigje negative. Negative. Pra i kam me letra me gjitha edhe ashtu. Ju vet. Po mu unë si kryetari i shoqatës egjiptiane si jam për gjithë Shqipërinë. Po për të tjerët, ç'a bëhen me ata? S'du me ditë se kush janë dhe nga janë edhe nga vinë. Po mos nuk i kanë nota ata që mira sa të tjerët? Nëse ne kemi pas kryetar parlamenti me 5.2, kështu. Jo. Atë rezultatin e saj të pikëve unë e kisha normal, më vesh ashtu. Jo, nuk ka shpun aty. Ishit brenda brenda normës, nota 8 valla. 7 e fundit, më vesh ashtu, për gjeografi. Unë e kam marrë me djers, më thon ballë. Sigurisht. Unë nuk e kam marrë me veze, me pula si e kanë marrë të tjerë, më vesh. Unë e dim si bën shkolla këta. Unë kam shkuar, domethënë se dikur kam qenë punës policie. E kuptoj. Më shumë të kam punuar 25 vjet. Dhe shkoja, domethënë në punë, nga puna shkoja në shkollë, domethënë me fëmijët e vegjël. Në qartë. Të shisë kisha që e bëdë, më thonë, dhe sigurisht, sigurisht. Do shë që të mbaroj e këtë, dhe më thonë, se e do të vendim shë. Të shisë him direkt në temën tonë, brash. Pra, duke parë, dhe ju kini parë, dhe më thonë, se komuniteti e gjoptian diskriminohet, më thonë, nuk punësohen. I bëj sa dush leta, dhe më thonë, për punë, për ashtu, dhe më thonë, por ato nuk kanë asnjë lloj sqarjet për këtë komunitet. Punësohen, se nuk intereson. Sa janë aktualisht në Shqipëri egjiptian? Në Shqipëri ke 700. 700.000. 700.000? Po, si janë egjiptian. Janë të prekur ata nga emigrimi, kanë lëvizur në vëndet tjera? Po, ma kanë hikë. Kanë hikë shumë nga, dhe ma thanë, nga emigrimi, dhe ma thanë kanë shku në Gjermani dhe në për një jetë më të mirë. Sigurisht, sigurisht, si gjithë tjeret për. Po, dakord, është, më rrëve të shku. Se, kanë hikë ato. Kanë hikë pra, si mos punësimi, mos për diskriminim që i bëhot ndaj atyre. Me që jemi këtë diskriminimi, sigurisht të përflasim edhe për të rinjë dhe për moshat mesme, por flitet shpesh për pensionistët.
të moshuarit e komunitetit egjiptian në Çrrethana janë. A i kanë ato të njëjtat pensione apo më të ulta se ti? Jo, më skandaloze, më por pensionet janë shumë më skandaloze. Unë kam babin tim. Më thon babi merr 130.000 lekë pension. Që ka punuar besoj gjithë. Ka punuar në qytet në Nozin, sipër sfatit Laç. E kuptoj. Si ka qenë atëherë, 130.000 lekë, 150.000 lekë është absurde kjo. Domethënë më shumë. E kuptoj. Ndërkohë cili do të ishte apeli juaj? Dhe e fundit para se ti kërkoj apelin. Se më kujtua Bashkia e Tiranës që ka dhënë 2 pikë ekstra për nëse deklarohesh që je homoseksual. A ka pikë ekstra për strehimin e çifteve të reja të komunitetit të rondëve egjiptian veçanërisht? Jo. Ska për deri më sot nuk ka pas. Nuk ka pas domethënë ashtu. Kan çu domethënë pavarësisht kushteve rrethanave. Po, kushteve të rrethanave ashtu kanë shku domethënë dhe ashtu dhe nuk kanë bë asnjë lloj nuk kanë asnjë lloj përmirësimi domethënë për ata domethënë. Prandaj ne jemi të shumë të përbuzur, me thënë të drejtën. Jemi të përbuzur. Institucionalisht, se pse shqiptarët, qytetarët e zakonshëm se ekzistojnë. Jo, jo, qytetarët, jo, vetëm ambasadën e institucionit, pushtetit e pushtetit e qeveritarët, domethënë ashtu. E dëshëm daltu, domethënë. Bëjmë disa letra për takime me ministrat, me presidentin e Republikës, atë si më thave presidentin e Republikës. Baram Bega e keni fjalë? Ky Baram Bega si atë njerë, bëra takime të... Unë kërkova dhe më thanë 5 pikat e mija, dhe më thanë për ashtu për... Për të kaluar diskriminimin. Për të kaluar diskriminimin dhe për punësimin dhe për ashtu dhe i thash, zotëri, kam 1, 2, 3, 4, 5, ashtu. Në që si ju do dhe shumë, që i thash hapër, e kam në këtë tip dhe më thanë, së unë e tham hapër, zotëri, në që si ju nuk në e kjesh, nuk në e bëni këto, dhe më thanë, kushtet, ashtu, ne do për një protest. Dhe tha, ju do të rgoni, tha, forcën, tha, muskujt, tha, presidenti Republikës. Nuk është thënë. Do më bëtë fortish. Forcët e fortat e edhe asho. Aja e presidenta vla. Mrabesh. Po është dhe juaj, gjithve, imunitetit komtar. Të shi, i komunitetit a i mund tjetë, po edhe mos tjetë. Mrabesh, dërsa për ne nuk kanë asjodoj, nuk kanë asjodoj, dhe më thënë, afrimi. Një asjodoj, dhe më thënë, punësimi. Asjodoj, asho, për ne nuk janë. Për ne janë vetëm kratë tona. A kupto, se mos kishim bërë shkollën e lartë, dhe më thënë, nuk të kisha me këtë dojë punë. A kupto? Tashum, për ne për thamë unë të shqit, duhet të, nuk e ti si sa keni minotajim, dhe shumë, po... I këtë 2 minutat lira, plota. Unë duhet të bëjë këtu publikisht, dhe më thënë në këtë televizionin të uajt, dhe më thënë dhe shumë, se ato shkresat, ato leta që bëjmë ne, unë si kërëtar shëqate, për takim me gjithë instancat e shtetit, dhe shumë, të duhet më këthejnë përgjyqe, dhe më thënë, dhe duhet më thrasin për takim. Po ja, dëshi, unë kam 5 letra si kam quë, dëshi, për takim. Cilët janë, mund e i thoni? Po, janë 5 letra, të më thënë, i kam quë Ministrisë e Punësimit, i kam quë Drejtorit Policisë, të riu, që jashtë bëhë tani, Drejtorit të Qarku Tiranës, i kam bëhë dhe Ministrit të Rendit Publik. Le, të më thënë, a i Ministrë si hiku, i kam bëhë disa letra... Po, pëse i donë veçanisht të Rendit? Ne i duham për këta, të më thënë, se ne po ne po diskriminohet dhe po kërcenona dhe po rrifna dhe po nashan. Kishtë tretoni? Po, kishtë tretoni. Nga policia? Nga policia shtetit. Edhe, dhe më thonë, na diskriminin nga anën gjyres. Sigurisht, po pëse? Po të shi... Policia është ajo që është më dhunshme? Më dhunshme është policia, dhe më thonë. Policia, se shkujnë i majnë e përshpia, i majnë natën, ose është unë e i shajnë, i ofendojnë, i diskriminojnë. Për me shu, dhe ma thënë... Me mu statistikat, me fajsu për njarët ndryshme, apo thjesht për dhunë? Jo, më të shu, edhe për dhunë, ne për shemë mund të marrë diçka, dhe shu, që si ka bo për diçka, për vjedhjo, apo se për dhunë, dhe shu, mere futën bërë, s'ke drejta shashtë të fëndësh. Këtu kemi, dhe ma thënë... E këtë e për një trajtim që njësorë. Aja është trajtim që njësorë, dhe ma thënë, se li bëhat tjeli komuniteti. Për ne, ju drejtova dhe AMP-s, drejtorit me shkres, të AMP-s, duhet ja thamë në kamra televizive, drejtorit, Sokolle, si e ka emërna, e nuk e di si se kishte emërnë e bjemërnë, duhet të jesem që të kam bëhë dy letra, të kam bëhë dy letra për takim, dhe më ke si, nuk, kam marë për takim dhe më ke thënë kam pun tjera edhe nuk... Nuk ka pritur. Nuk më ke pritur. Të kam bëhë prap letra tjetër edhe nuk e shumë. Të lutem, dhe më thënë, ne si komunitet jemi
jemi shumë të diskriminuar dhe kështetohemi nga policia e shtetit dhe për ne ta kemi bo kërkesën. Le të shpresojmë që ta ketë marrë këtë mesazh dhe kam përshtypjen tani që në fund doli në fakt problematika e vërtetë që nga shumë e rëndë zoti Mera e kjo që policia abuzoka veçanërisht me komunitetin egjiptian. Ju siguroj që do e ndjekim këtë çështje edhe bashkë edhe do shohim se si do të reagojnë gjitha këto instanca policore. Unë ju falenderoj për kohën tuaj dhe për angazhimin tuaj gjithashtu. Dhe do të rishihemi pasi të kemi bërë edhe ne verifikimet tona me këto AMP, polici, drejtori e gjitha bashkë. Dakor? Ju faleminderit. Lutem, ju faleminderit dhe da, do shifim më pesë. Do shifim për sëri. Inshallah, jo me diskriminime. Absolutisht. Do shifim për lajme të mira. Për lajme të mira që të bëjmë. Për lajme të mira. Ndërkohë miqtë dashur, ne do e mbyllim këtu për të riparë të hënën në 7:00 deri atëherë. Kujdes burgun.